Engata xuria që kam për ty. Mund të të shquaj edhe në mjegull. Engata xuria u ktheva sy. I urt, gjind, bohem, i rregullt. Engata xuria ditët e gjata në buk i ktheva kokra të spije. Me to të gjallë ndjenjën e mbajta, me to sfidova ankthin në pritje. Nga dashuria në qiell u shtriva, me kokë në diell fjeta gjatë, dhe supendova që të desha, ndër mund kam të dua.